Përshëndetje të gjithëve. Siç e shihni, sot jemi me Eda Banon, blogerën tonë të udhëtimeve, e cila është pjesë e pandar e revistës Bordeaux dhe sigurisht në një atmosferë të tillë festash, udhëtimesh, planifikimesh, me këtë tjetër mund ta bënim këtë bisedë sot. Mirë se dëgjojmë. Mirë se ju gjeta dhe faleminderit shumë edhe për ftesën, edhe për vlerësimin. Fillimisht unë dua të pyes, ti vetë ke planifikuar diçka? Patjetër. Kur e ke planifikuar? Është gjithmonë pjesa ime që planifikoj pushimet jashtë Shqipërisë, sidomos vitin e ri. Më pëlqen shumë ta kaloj jashtë, jo për gjë tjetër, por sepse Krishtlindjet i kaloj këtu me familjen dhe kam shumë të çmuar. Ndërsa për vitin e ri pastaj dëshiroj të bret, të iki edhe të largohem. Kështu që edhe këtë vit, patjetër që jam bërë planet, jam bërë disa kohë përpara, vendi është vendosur pak kohë përpara, jo tani, kam mbaruar gjithë përgatitjet. Më pëlqen shumë vendet me borë në pushime. Veriu i Evropës është fantastik, sepse malet janë bukura dhe familjarë do t'i përshtatesh për vitri, do t'i përshtatesh familjarëve. Ata i kanë shumë qef, familjarët e mi, fëmijët, im shoq, vendet me borë, duan të bëjnë ski. Ju pëlqen bardhësia e borës më shumë se mua, atje për mua do i kam në vendet të ngrohta. Mirë po, do t'i përshtatesh familjes edhe kështu që kënaqem, edhe unë e shijoj, është bukur. Janë të shumtë ata që zgjedhin dhe vendet e ngrohta për të kaluar pikërisht këto pushime, në mes atit të ftohtit dhe temperaturave të ulta, zgjedhin një vend më të ngrohtë. Zgjedhja është pastaj personale, secili zgjedh atë që do, çfarë ndjen, mund të zgjedhësh ta festosh vitin e ri edhe në shtëpi, bukur është. Unë kënaqem kudo, edhe në shtëpi kënaqem. Nga gjithë këto vende që ke vizituar, që ke parë, cilat janë disa nga destinacionet që do sugjeroje për të vizituar gjatë Krishtlindjeve, vitit të ri ose ditët e para të janarit? Tani e kam thënë dhe herë tjetër. Vendi numër 1 për të kaluar Krishtlindjet dhe vitin e ri është Lapland. Është bërë tashti, shkojmë, bëhet qefi. Madje duket dikur sikur ishte shumë larg, nuk është as pak larg. Unë kam ikur nga Turqia, imagjino jam kthyer çik më në jug dhe pastaj kam shkuar në veri dhe 3 orë ishte deri në kryeqytetin e Finlandës, pastaj nga atje deri në Lapland 1 orë. Është mrekulli. Po të kesh fat, shikon edhe drita polare, domethënë nuk ka gjë më të bukur. Ka jashtëzakonisht shumë aktivitete veçanërisht në periudhën e Krishtlindjeve dhe vitit të ri. Është Santa Village, është një fshat aty nën tokë sidomos, që hapet vetëm në periudhën e vitit të ri dhe nga 10 janari, 12 janari mbyllet. Ai është një mrekulli, aty qëndron babagjyshi zyrtar, le të themi. Fëmijët edhe të rriturit kanë mundësi ta takojnë babagjyshin, të bëjnë fotografi, të bisedojnë me të, të hedhin posta numër 1 në botë që i vën letrat, por janë reale, duken si pralla, por a nuk është magjike viti i ri, a nuk është komplet e tërë atmosfera, le të themi bredhi, gjërat, të gjitha nuk janë si një prallë bukur dhe duhet të jetojnë. Prandaj vendi më i bukur është ai, nuk kam parë vend më bukur se ai. Argëtime pastaj, ata që duan të bëjnë ski, ata që duan të shohin qent, haskit, sepse ata që duan të bredhin me slit, të kalojnë rrethin polar me slit me dre, ose me qen, e zgjedh vet. Kam përfituar nga rasti të marr edhe certifikatën, sepse mund ta kërkosh edhe merr që ke kaluar rrethin arktik me drer. Çfarë lloj të gjitha të magjinë e festave që ne kemi lexuar dhe parë nëpër filma e ofron pikërisht ky vend. Po, për shembull është edhe shkolla e elfëve atje që mund ta bësh. Ka të tillë që se zgjedhin. Im shoq për shembull nuk e ka zgjedhur. Ai dhe nuk e ka bërë. Ama unë me vajzën time e kemi bërë dhe jemi kuriozuar si elf. Kemi edhe kapelet Santa Claus Believes in Me dhe kemi marrë certifikatën e elfit. Dhe babagjyshi vitit të ri zyrtar na sjell letra që na porosit çdo prill ose mars në këtë sezon, na sjell letra që thotë që kujdes se ti je një elf dhe duhet përgatitesh për dhurata. Është e bukur. Prandaj të thash që nuk ka vend më të bukur. Vend tjetër i bukur për vitin e ri që më kalon shumë bresa është Tallinn, Estoni. Është i famshëm sepse atje është bërë pema e parë e vitit të ri në botë.
ka të historinë e vet të krijimit, ishin ca vëllezër që ktheheshin edhe morën një pemë, pastaj e nxorën në mes të qytetit dhe qysh atëherë festohet, është bërë si ritual. Por Estonia dhe Tallinn është e ëmbël, e ngrohtë në thonjza, atmosfera e ngrohtë, sepse është ftohtë, por në vit të ri është magjike. Meqense më thatë ku tjetër mund të shkosh. Dhe ka shumë vende të tjera në Evropë, fshatra, qytete, për shembull në Gjermani është Dresden. Christmas markets në Dresden janë numri 1 në Evropë. Janë të bukura, janë të mrekullueshme, por Christmas markets ka kudo. Në çdo vend mund t'i shijosh, në çdo vend. Madje në Shqipëri janë bukura. Ande nga Korça bëhen, Tiranë bëhen, në Shkodër bëhen. Kështu që sa bukur tani po bëhen, vërtet, viti i ri tani po bëhet shumë i bukur. Kudo. Ti çfarë do rekomandoje? Zgjedhjen e paketave turistike, udhëtimeve gjatë periudhës së Krishtlindjes, së vitit të ri, apo mbas vitit të ri, qoftë nga ana e fluksit të turistëve për të shijuar të gjitha ato që ofron një vend, qoftë edhe nga ana e komoditetit të buxhetit të gjithë secilit? E thatë edhe vetë, varet nga buxheti një, varet nga kur i ke pushimet, sepse unë mund të them fare mirë që po në janar, se e ke parasysh si është ai janari, nga gjithë atmosfera e vrullshme, me drita, me dhurata, sikur fare mos të duash të përfshihesh, je i zhytur në të, në dhjetor, vjen janari dhe duket pak i vakët. Mirë po, jemi në punë dhe shumica është në punë. Nëse dikush ja ka ngjen, rekomandohen dhe pushimet në janar për të dalë nga kjo gjendja e pasqefit të dhjetorit. Paketa turistike i rekomandoj shumë, janë shumë të lira në buxhet, sinqerisht. Shpeshherë kur shoh paketa turistike. Të planifikosh diçka përpara se të nisesh në destinacion, apo thjesht të nisesh dhe më pas e planifikon atje ditë pas dite se ku do qëndrosh ose jo, nuk mund t'ja lësh rastësisë asnjëherë. Nëse do të bëhesh një udhëtar i zgjuar, nuk mund t'i lësh asnjëherë asnjë gjë rastësisht. Unë për vete nuk i lë kur, as në dimër, as në verë. Ka dhe tipa spontan, i kam qef, i admirojnë, pëlqejnë, e linë momentin e fundit. Por ti mund të lësh në momentin e fundit të udhëtimin, por nuk mund të lësh në momentin e fundit gjithçka, sepse ka gjëra që duhen rezervuar më parë, nuk mundesh ashtu hajde të futemi, ti duhet i studiosh, sidomos kur ikon vetë, nëse ti pastaj shkon me agjenci turistike, po ka menduar ai tjetri për ty. Ti thjesht do thuash jam dakord apo s'jam dakord të shkoj në një aktivitet apo në një tjetër dhe pastaj është shumë komode. Mua më pëlqen sa herë dua të ri rehat, marr agjenci turistike, me tim shoq, mbredhim edhe jemi këndshëm, e lëm veten të lirë si ato koralet që i çon deti ngado. A je ndeshur me tradita të veçanta, me rituale të veçanta që mund të ketë pasur një nga këto vendet që ti ke vizituar gjatë periudhës së festave të Krishtlindjeve? Neve jemi zona të ndryshme këtu, qytete të ndryshme dhe kemi tradita të veçanta, si në ushqim, si në aspektin e të festuarit, si në ritualet. Në fakt në Zvicër më ka bërë përshtypje, një herë në një darkë që kemi bërë, ata kishin ca të jipnin natën e ndrimit të viteve, ca kuklla si dordoleca të zi me kapele të verdh, të praruar me xixa, dhe ata e kishin kështu si ritual atë, ta shpërndanin se ishin fatësjellës. Dhe këto gjëra fatësjellëse nuk duhet i shqitesh, duhet i marrësh. Kudo në çdo vend ka shenja të vogla të tilla që mua më pëlqejnë dhe i përqafoj. Më pëlqejnë shumë, po sidomos çdo vend në botë sendet fatësjellëse një dhe për syrin e keq dy kanë të tërë. Ti sa kohë përpara planifikon udhëtimet e tua në këtë periudhë, që sigurisht është ndër më të ngarkuarat? Tani kristalizohet ideja kohë përpara, sepse edhe të zgjedhësh një vend apo një tjetër. Planifikosh 2-3 javë përpara, 1 muaj, 6 muaj përpara? 6 muaj s'kam kohë se kam udhëtime të tjera që do jenë 6 muaj, por 1 muaj është mirë. 2-3 javë pastaj të kap një çik si ankth, nuk dua, kur planifikoj dua të jem me qet. Si që thash, ndahen udhëtimet kur je me familjen, viti i ri është gjithmonë së bashku me familjen, duhet i përshtates dëshirës së disa personave që janë familjarët. Duhet ta marrësh konsiderat këtë. Kur jam vetëm me tim shoq, zakonisht i përshtatem dëshirës
Kujt thua ti? Ty të përshtatet dikush? Po pra, zakonisht unë shpreh dëshirën dhe im shoqë është gjithmonë dakord, këtë të mirë e ka. Po dhe kjo është një kusht, sepse nëse do të shikosh, nëse ecën mirë në raport me të dashurin që do jetë në të ardhmen burri apo të fejuarin apo sidomos bashkëshortin, është mirë të përshtaten këto dëshira. Mua për shumë përshtaten dhe kjo na bën që të na shkojë edhe lidhja shumë mirë, nuk kemi asnjëherë divergjenca. Kemi preferenca të kemi përbashkëta. preferenca të përbashkëta ose im shoq i pëlqen zgjedhjet e mia edhe ngelet atje. Kështu që për vitin e ri sigurisht që neve i përshtatemi shumicës dhe siç u thash zgjedhim vende me borë. Mirë, po çfarë na ka ndodhur vitet e fundit? Nuk ka pikën e borës. Do të shkojmë lart në veri ose lart në përmale. Një herë përpara 2 vjetësh më duket kam bërë dhe një shkrim te revista Bordeaux në një akullnaj në Zvicër që kisha zgjedhur, madje për të arritur aty ishte kaq e lodhshme dhe kaq larg, Zvicra që duket afër, po të hypësh në majtë të maleve, sa pastaj kemi hypur në një tren me makinë, ata e kishin të trenin që mos të ndotnin ambientin me makina, s'kishte rrugë makinash, dhe kemi bërë kilometra të tëra për të arritur në një vend, në një fshat të humbur të largët, që aty ishte një akullnaj e madhe dhe që vetëm për shkak të borës, sepse nuk po e gjejmë sinqerisht është duket të keq. Ka dhe shumë vende me dëborë artificiale. Ka pista, që po flet për pistat artificiale. Pistat artificiale janë kudo, po, por e bukura është që ti ta ndjesh borën, që ti të ndjesh të ftohtin në faqe, sepse përpara ca vjet më duket po ndjeja faqet që po më ftoheshin. Ua, tha ç'është kjo ndjesi? E beson që nga ndonjëherë e harojmë sepse ngrohja globale ka bërë vetën. Unë dua ta shkel borën, unë dua të jo vetëm në pistë, po, pistat janë nga halli edhe ato e kemi bërë. Por po them që të ndjesh tamam dimrin në lëkurën tënde është bukur. Zakon tjetër që kanë të huajt më pëlqen shumë edhe më ka bërë përshtypje një herë deri në nuk di në emocion. Ata ecin rrugës pa njohur fare, të urojnë gëzuar vitin e ri. Është shumë bukur. Flas në për vende jo shumë të banuara, sepse sigurisht në vende të banuara nuk mund t'i thuash të tërëve gëzuar vitin e ri. Ore mund ta bësh se nuk është keq, por që edhe kjo më pëlqen. Ata i urojnë të tërëve. Dhe së fundmi një rekomandim, një sugjerim, një këshill që mund të kesh për gjithë shikuesit nga gjithë eksperjenca jote udhëtimeve në këtë periudhë. Dëshirat janë të pafundme, edhe mundësit janë të pafundme. Mjafton që t'je dëshira. Ka disa zgjidhje. E para Shqipëria, është shumë e bukur, ofron vende të mrekullueshme. Traditën e të ngrënit, e të ushqyerit, traditën e festave të kërcyerit. Kudo mund bëhet festa, familje, nëpër lokale, mbas orës 12. Ose në Shqipëri, nëpër qytete të tjera, se ishte shtëpia, ishte qyteti, por në qytete të tjera, Voskopoja, Korça, Valbona, mund shkosh kudo. Dhe në atë kuzhinën tradicionale të tyre, në vendas nëpër lokale ose me shok ose shoqe është e mrekullueshme. Ja shtetit afër, nëse nuk ke mundësi për shumë ditë pushimi, se dhe ditët e pushimit janë pak të kufizuara për ata që janë të kufizuara, atëherë jashtë Shqipërisë, rreth e rrotull Malizi, Budva, mund të shkojmë deri në Ulqin ose në Dubrovnik, të mrekullueshme këto vende. Greqi janë shumë afër, janë shumë bukura. Nëse do më larg përsëri në Evropë, ka vende plot, por aty duhet pak të organizohesh. Prap janë Praga, Parisi, Vjena për romantikët, domethënë Roma, shumë e bukur dhe mund të largohesh edhe më pasaj drejt veriut në kërkim të aventurave më të shumta, por që të kërkojmë edhe ditë më të gjata. Kështu që ka pafundësi zgjedhje varet edhe nga buxheti, se sa do të shpenzosh. Kudo është bukur, siç e thash, që nga shtëpia është bukur deri te vendet pak më të larta, nëse do vende më të ngrohta pasaj hidhu nga Dubai, hidhu nga këto vendet e ngrohta, Egjipti, Maroku, ç'të them. Do të thonë mundësit sot Malta, mundësit janë pafundme dhe të mrekullueshme. Rëndësi ka që të duash, të festosh dhe të mos ja prishësh vetes atë dëshirën dhe qefin për fest, se nga ndonjëherë mund të çosh në vendin më të bukur
më të jashtëzakonshëm dhe ti do të prishësh festën dhe ty s'të pëlqen asgjë. Rëndësi ka që të duash. Më kujtohet një çift, nuk kam për t'i harruar asnjëherë, i kam miq në plazh, ne që takohemi atje dhe ata e festojnë vitin e ri në qaret. Po të dëgjosh ata se si e përshkruajnë kalimin që i bëjnë vitit të ri me familjen, në një shtëpi të vogël, në qaret dhe pastaj dalin ato lokalet atje dhe në orën 12 shohin dritat që bie në Durrës dhe këta që shijojnë të mrekullueshëm, atëherë i kam thënë vetes, kudo që t'jesh, nëse do jesh me njerëzit e duhur, me njerëzit që ti do, me familjarët dhe ti do t'i thuash vetes do ta shijoj, ti do ta shijosh. Kjo është e rëndësishme. Ti jesh me njerëzit e duhur dhe të festosh në festa. Festat janë për të festuar. Gjithë hallet problemet e tjera mbas kësaj periudhe. Të duash burin, të duash familjarët, fëmijët. Sigurisht që të gjithë i duan, por nga ndonjëherë emocionet na bëjnë negativ. Jo, të jesh pozitive, atëherë i feston kudo. Me këtë parim shkoj unë, prandaj jam gjithmonë e gëzuar dhe gjithmonë e lumtur. Sigurisht ka ndonjë dalje, por që e përgjithshme është e bukur. Kështu që ju uroj të gjithë shqiptarëve dhe shikuesve të juaj, edhe ju personalisht, festa sa më të bukura. Eda, dhe ne të falenderojmë shumë për këtë bisedë, për këto rekomandimet e tua, të urojmë gëzuar festat dhe festa sa më të mbara dhe gëzofsh sa më shumë këtë ditë. Faleminderit.